Kam qenë ti më je lutur, o legen. Si biznesmen kur. Jam ti më je lutur mua në Instagram, të të fusja live, o piçkë. Ega re byt Kam qenë 5 vjet, s'kam qenë për lek. Ega s'po qa gjesi është mund t'i gris lekët tua. I griso që të tregoj ty që s'ma Po qa gjesi? që s'ma kari. Ti thua, s'ma vlerësojnë djersën, po ti me zi nxjerr ato lekë, pse i gris ti ato lekë? O Bisa, or, o Klevis, dëgjoj një sekond, o Klevis, do më dëgjosh një sekond dhe të mos fol. Dëgjom, nuk më theti, po dëgjom që të ta vërtetoj unë ty, dëgjom pak. O zoti Klevis. Qa do tregosh ti me këtë që futesh për qefti në live? Ua, po do më lës të flas një herë, ore. Dëgjom një herë, o Klevis. E, pa ikë nuk bëhet mua bet, do dal vllai, më vdekshin tër. Për kokë Mos kura. ja, po këtë djali dhe atë Po ti vjen e konfliktua, një thua kështu, një thua kështu, edhe s'merret. Ore mirë, më dëgjon një herë, o. Dëgjom pak. Po Bisha, këtë kohë nuk kam qenë TikTok. Dëgjom, vetëm në E fund. di, e kur di, po mbaroj- tha babi mua, s'ke qenë. Ja, shiko si bën, po ti të çan karin o Klevis, po le Po mos të flas. qa kari, natë për natë, tu ke qenë, ti, unë, e gjithë. Më na qa kari na bë kosi Ore kam 4 muaj në TikTok, ore. Dëgjom pak. Ore vlla, dila TikToku fare, ha. Shiko. Dila mos u fut më në TikTok, me që s'futesh për lekë ti këtu. Dëgjom pak, ore, Po dëgjom për pak. lekë fute vlla. Dëgjoj, unë po mos bëj loj një javë, nuk Ne, më ne, pa ne, punë, familje, Bisha. ja. E kam Ne, punën, o Bisha. O Bisha, kam Mirë, oke, punën. punën, oke, po ti shko.